Si shko qështja jonë, gjina mungojnë shumë gjëra. Qëfar ndodhë la dhe modër të bega të ofti ma adhi zot me të mirat pa fundme? Neve s'po mendojmë. Neve harum të kaluarën s'po kuptojmë tashmen me jetu të ardhme. Neve thamë s'po na shikon zoti. Kur të haroj zoti në jertu? La dhe modër të bega të ofti ma adhi zot, kur të haroj në jertë kryusi jotë ty? A i të ka pa ty gjithmonë me kujdesin e madh hyjnor me mshirën e ti të pakufishme. Ti e harove këta. Si të ka para i ty dhe ti s'po kujtohesh për të? Gjëja par. Biles është aq i madh, aq i mirë, aq i mëshirshëm, aq i dashur. Sa më vështirësi ti e shti, si që ishte rasti me Musaun që ngeli pas një gjë, aq më shumë e dërt mëshirën e ti mbi robrit e ti. Është kujdes për ty maksimalisht, po ti e harove dhe kur se falenderove, kur ke qenë në milimetra. Mu më ka kujtu Zotin milimetra, shumë të ka kujtu. Dhe ti gjithë jetën këtë s'duhet me haru. Ti ke qenë duke u kriju në bargu e nënës tënde. Dhe i të ka dhënë dy gjëra madhore. Ja ka marë nënës, ti ka dhënë ty kur ka qenë e nevojshme. Nuk ka qast kur je në bargu e nënës në qarkullimin e gjakut saj. Vetëm se i madhi Zot ka përcaktu dy gjërat mdhaja për ty. Dhe ti je milimetrik, ti s'ke as i fuqimi i bot dobi vetës, as i bon do të dëm as dobi. Je në bargu e nënës tënde dhe as kush nuk mund bëj gjë për ty. Kujdeset i madhi Zot dhe 24 orë, në 24 orë ty s'mungon as një loj ushimi, as një loj mirësie. Biles ka përcaktu i madhërishmi Zot që ushimin që hanë nëna. Për ndaj kur është atë zënë duhet azjedhi sa më të mirë. Shumica ushimit mirë që hanë nëna të vjen ty që e në bargun e saj dhe nuk i shkon asaj. Dhe kur ka problemet mlaja që mund të ketë në jurinë i diçka dhe ajo hanë pak më shumë shkon ty se sa nënës tënde. Dhe ti mushkrit e tuja kur jenë bargën në nënës dhe kemi qenë gjithë nuk punojnë se në përmjet gjakut që qarkullon ke nënët vjen të oksigenin qenjën tënde. Si s'pas ka haru ty i madhi Zot të begatov ty me gjithat mirat, s'ka haru as i qast, ka qenë gjithë moni kujdeshëm me ty. Për nëndë muj është kujdes kur ti s'ke pas mundësit kujdes është kur se si për vetën tënde. Si s'pas ka haru, si mund dhët njeri u sot kur soti, ti nuk bore atë që thaj dhe nuk e meritove ma. Pa ja si qas nuk është largu vetë se duke me ndu për ty maksimalisht. Me gjitha lojt e dhuratave, me gjitha mirësit, bilës dhe të themi mrekulli islame. A i sa vjen dhe ka për ty qëlimin të të begatoj dhe të nderoj gjithmonë më shumë. A edhe kjo ndodh, edhe kjo ndodh. Sepse, la dhe motër e nderuar që jenë gjami. Kur jenë bargu në nënës, nëndë mu i këtë sigur të ushimin. Ushimin më të mirë të zjedhë që janë nënat vjen ty. Dhe mbasi ti del nga barku i nënës tënde, e ke riskun, e ke një risk të plot aty. Del nga barku i nënës tënde, je foshnjë e vogël. Kemi qenë gjithë foshnjët vogla. Dhe thëjnë dietarët e islamit, nga një risk që të vite i plot në barku i nënës tënde, kur del, shtohet dy. Dy burimet e nënës, qumshi nënës tënde që vjen për ty. I madhërishmi gjithmonë i shufishon. Mos thuj, s'm ka pas, s't ka pas la haula wala quwata illa billah. Pse bën këtë krim në gjuhë? Pse thu një krim? Pse thu një të keqe kaq të madhe? Kur ai nuk të kalon as i çast, është kujdes gjithmonë për ty. Kur del nga parku i nënës tënde, nga një dolën dy burime. Qumshi i nënës tënde që vjen. Nuk është kujdesje kjo, nuk është kjo madhështore. Nuk është kjo gjë e jashtëzakonshme. Që ai ka menduar për ty, edhe kur del nga barku nënës, si do ushqehesh ti, nuk i han dot ushqimet. Derisa të shkosh në 2 vjeçare minimumi ti nuk ushqehesh dot me ushqimet që janë sakoshme në tokë. Mendoj për ty qumshin, prapë esencën e nënës. Ushqimi më i mirë shkon dhe bëhet qumësh dhe vjen për ty. Mos tim ka haru Zoti. Nuk haron kënd ai. Ai don shumë njerëzit e ti. Dhe erdhi problemi që shkon fëmia 2 vjeç, nga një rrisë që ishte mbargu në nënës, u bën dy burimet që vinë për qumshi, mbasi ti shkon 2 vjeç, shkojnë 4. Ushimet që i ke, a dhënë dietarët klasifikohen ushimet e kafshve që ne i hajmë, edhe ato që mbjell toka. Dy nga ushimet, dy nga pijet, ujë dhe qumshi dhe ato që vjojnë mas saj. Dhe thënë dietarët nga një mbargu në nënës, pastaj vinë dy burimet, pastaj vinë 4 lojt e ushimeve kryesore që ti rritësh dhe bëhesh i madh, edhe thu pastaj ateist jam kur rritësh. Falë Zotit, falë, e ishala na u të zonë gjilve. Se thuj, mëse bën këtë gjë, po thuj, sa shumë është kujdes Zotit,
edhe bëhu Musa a.s. Rabbi bima e nzel të i leje min gajri fatir, sa i madhi sot ke pa gjithë kohës, unë të njëm i nevojshëm për ty, mos mle pa shikimi tëndë, mos mle pa kujdesin tëndë, mos mle pa mirëshin tënde, katër mirësi t'i jep kur shkon moshën dy vjeçare që t'rritësh dhe t'bosh ky që je sot dhe jo t'bosh me një madhë për t'bosh i mirë, dhe jo t'bosh i keqë për t'bosh pozitiv, dhe i madhi Zot ka përcaktu me Islam dhe është shpjeguar në Kur'an dhe nga profeti që më qofë se bësh besimtari mirë, më qofë se vepron veprat mira, më qofë se kërkon falje për gjinavet, ka thonë nga katër mirësi të kësaj bote i qonë te, te dyrët e gjenetit hyshën gjenet e përjetësisht gëzosh. Si bon Zoti kur pa drejtësi as kujt, vetëm mirësi i bon.